Pas publikimit në disa media europiane të lajmeve se nga Shqipëria transportohen armë si edhe asetet të përfituara nga droga në drejtim të shtetit islamik isis, reagon Ministri i Punve të Brendshme Saimir Tahiri, i cili u ka dërguar letër dy redaksive të lajmeve, korriere në Itali dhe Britanikes në versionin online Daily Mirror. Jemi bindur që nuk jemi i vetëmi shqiptar që ndijet keq nga të pavërtetat që u pasyruan, si besoj se shdoj italian apo qytetar i shdo vendit të botës, që ka pasur mundësin të njosa do pak Shqiprin, është njerë keq nga pasurimit si të elbësirë si shtrembër të i realitetit Shqiptar në reportajin tuaj. uaj. A i thekson se fitoria më e madhe e terroristëve është krijimi i hies e armikut edhe aty ku duhet të ketë besim, duke shkatoruar kështu mundësin që qytetarët dhe shqoqëri tona të ndërtojnë solidaritetin e domozdoshëm të vlerave që duhet i kundërvijet së keqe së përbashkët. Në këtë rast, të pavërtetat e raportora për jush për Shqiprin, duke shpikur shkolla për militantat e ISIS apo mbi një mire kru të paguare të gacën për luft, janë një tullë më shumë në murë në mosbesimit që në bënë gjithmonë në më të pa për të fituar kohën që kemi humbur duke parë si kërcenim njëri tjetrin, e kësisoj të pa për të fituar kundu kërcenimi terrorist. A ishton se Shqipëria ka një popullësi me shumit muslimane, por është verëbëri mjaftohesh me kaqë për të imaginuar rezik terrorizmi në vendin tonë. Nda i nderuar, Më lejoni të usiguroj se shqiptarët krenorën me vlerat të qmurat të tolerancës dhe bashkëtesës fetare, një shembul unik që veç krenaris ka rënjosur të gjdo qytetarë shqiptarë vullnetin për të mos pranuar frikën dhe kërcenimin e terrorit, por kurajën e forcës për të ndërtuar bashkëpunimin me gjdo shëqërit të lirë që luftën kundur terrorizmit e fiton më së pari me vlerat e besimit, pastaj me armë. Më herët gjatë ndjekjes se analizës vjetore të mbajtur nga policia e tiranës, ta mbajti të njëjti qëndrim. Shqipëria ka pasur një numër procedimesh lidhur me qështet e, e armëve dhe po ashu edhe për kultivimin dhe trafikimin e lëmë në narkotike. As njëra nga këto ama nuk lidhet me qështet e terrorizmi dhe jo qëta abuzim që ledzoni nga gazetarë shpeshera në nim apo që vinë këtu me referensat gabuara vëndase e, shërben për nërtuar këtë loj paniku.